Tëra ajo që nuk shkoj është që gjithë kronologjia e ndeshjes që çdo kush mund të bëjë analizë, po po e filloj nga fillimi. Me gjithë rastet e krijuara mund të jenë më shumë se 10 raste. Dhe kur skuadra humbet shumë për para portës, krijon një volum të madh. Bie dhe pastaj niveli i besimit në jo vetëm në skuadrë, po edhe te individi. Krijosh kaq shumë në një fushë si kjo këtu në Kukës, që nuk i ka parametrat e duhur për të prodhuar futboll. Është tepër, po është edhe pa pranueshme në të njëjtën kohë, që si mund t'i mbasim ato raste? Po e përkthej kështu një papërgjegjshmëri totale. Detyra ime si trajner është të marr përgjegjësitë, po në të njëjtën kohë edhe t'i çoj lojtarët deri tek porta. Pastaj janë ata që e fusin topin në rjet. Dhe në këtë kohë, atë që bëm në Korç, e shbëm totalisht sot. Ajo që ka vlen të theksohet është që problemi nuk ishte se nuk shtuam forca më tepër. Problemi ishte që nuk shtuam për qëndrimin për para porte. Ti je vetë trajner të U17 dhe po të deklaroj me përgjithshmëri. Është një brez që e jeton futbollin në përmjet Instagramit. Pa përgjithshëm. Sepse është ndryshe koha jonë kur e përjetonim dhe e jetonim si një mundësi të artë që na vinte vetëm një herë në jetë edhe si një mënyrë jetese që do të na zgjidhte gjithë jetën përpara. Kjo që këshilla ime është punoj sa më fort, dhe mos mbasin raste të tilla sot këtu, sepse nuk ka mundësi, nuk mund ta konceptoj dot në trurin tim 4 muaj e disa këtu tek Vllaznia, Bekim Bala mund të stërvitet 33 vjeç, më shumë se një 17 apo 18 vjeçar.